Ta kalojm këtë duoton në vizoj, edhe se një çështje. A mund ta paramendoni? Në çfarë pozicioni më të mirë do të ishim? Nëse bëj do të ishim më serioze me integrimin rajonal. Nëse do të ishte më serioze në menaxhimin me çështjet e vërteta. Kështu duhej të ishte kur filloi procesi i Berlinit, por ky proces është një proces që ndodh një herë në vit. Me një vit mes vete dhe një ditë. Dhe andaj ne filluam me Ballkanin e hapur. Kjo ishte një lloj për politikë ditore. Ishte qëllim për luftën e fuqisë, e forcës, jo vetëm në Evropë, por edhe në rajon, por ato që e bëm ne. E vendosëm agendën që është pjesë e kësaj rritje dhe një tregu të vetëm, dhe kur them se derisa presim dhe derisa nuk varet vetëm prej ne, që bëje të në aderoj, atëherë le të aderohemi vetë ne. Të gjithë thonë, jo. Ma dje, nga një profesor ish quar, ish kryeminister i Malit të Zi, se nuk mund të aderohemi në këtë proces të firmosjes së marrëveshjeve, për shkak se do të bëhemi vend antar nga vitin 2022. Saktë tha këtë. Unë u mahnita. I thash, aderohuni këtu, tani, nëse aderoni në bëj, atëherë ne do t'i bashkojmë Malit të Zi. Ja ku jemi, vitit 2024 dhe nuk besoj që Malit të Zi është vend antar. Mund të flasë shumë për këtë. Kam energji. Është akt historik, është diçka dramatike. Më falni për entuziazmin dhe optimizmin tim. Nuk jam i çmendur, por ka arsye për të qenë optimist sot. Pasi mbrëm zhvilluam darkën, në atë darkë, për njerë kuptuam se mund të bëjmë këtë. Mund të kemi bisedë civilizuar dhe mund të flasim për ekonomi pa e ndërthurur historinë mes dy shujtave dhe tingëllonte më bukur me ushqimin që në maqioni nuk është letë tingëlloj diçka më bukur se ushqimi. Më falni, por kur bëhet fjalë për ushqim, atëherë duhet të pranoni se nuk jeni më të mirët në rajon. Edhe dy gjëra. E para, pa tjetër të vendosim një rreth politik, si që kishim brëm, të takojmë regullisht, për shkak se edhe pse jemi shumë i entuziast, me gjithë edhe jemi Ballkanas, nëse nuk vini për të na ulur bashkë në një tryes, mund të bëjmë punët pesë. Koordinimi teknikën shumë i rëndësishëm, ministrat e integrimeve të gjashtë vendeve tona të kenë mesazh të qartë nga liderët, se duhet të harën historinë, duhet të jenë daltonisë për historinë, daltonizmi është sëmundje që ju ndalon, ju pamundëson të shihni ngjyrat. Andaj duhet të ishin ngjyrat e flamujve. Duhet të harroni cila ngjyrë është flamuri i vendeve tona. Flamuri më i rëndësishëm duhet të jetë flamuri i BE-s. Duhet të ulen dhe vetëm teknikisht ti diskutojmë detajet, shirjet e gjelbërt e kështu me radhë, që ta realizojmë këtë. Për histori, për ngjyrën e flamujve, mendoj se kishim lider të mjaftueshëm.
ministrat patjetër duhet ta harrojnë historinë, duhet i harrojnë ngjyrat dhe të mbajmen se e kemi vetëm një ngjyrë. Ajo është ngjyra e flamurit të BE-s, nëse duam ta realizojmë këtë. Nëse nuk duam ta humbim këtë mundësi. Për shkak se mos të harrojmë, BE do të ketë zgjedhje. Për momentin nuk është në pozicion të levardishëm. Dhe nëse më kujtohet mirë, kur ata janë në formë të mirë, ne jemi në formë të keqë. Kur jemi në formë të mirë, ata janë në formë të keqë. Dhe asnjëherë nuk ka ndodhur këto gjëra të jenë bashkarisht. Edhe ata, edhe ne të jemi në formë të mirë. Prandaj, shpresoj që çdo gjë do të shkojë siç duhet. Dhe se me komision e ri dhe me këshillërit do të vazhdojmë. Gjë e fundit, por jo edhe më pak e rëndësishme, thellëm i bindur se ka hapësirë për përmirësim, për shkak se duhet të jemi më ambicios dhe të kërkojmë më shumë, por ta bëjmë atë që mund të bëjmë tani.